mos dit. Këtu do doja t'ju quaja në gjithë takimet tona që do të jenë të përjavshme, çdo të hënë të premte këtu në Vision Plus në orën 21. Po edhe atje në ferm ku keni pasur mundësinë që të ndiqni të paktën gjatë këtyre 4 netëve, deri më tani protagonistët tanë, ata që lanë jetën e qytetit të ndritshme në atë të VIP-llokut, për t'u kthyer tokës, për të ndier aromën e fshatit e për të kujdesur edhe për kafshët. Keni pasur mundësinë që të shikoni 24 orë në 24 në dy kanale të dedikuara të platformës digjitale Tring, përgatitur në ferma VIP 1 dhe në ferma VIP 2. Po ashtu kanë qenë me qindra mira shikuesi që i kanë ndjekur dhe në platforma të tjera online, në kanalin tonë zyrtar të YouTube-it dhe po ashtu në faqen tonë zyrtare në Instagram, ferma VIP. Kjo ferma jonë e madhe, e bukur, e shëndritshme, sa që duke si kur asgjë si asbe do të atë shkëlqimin, as ato gabimet e vockla teknike, problemet që kemi pasur në prime-in e shkuar, për të cilat më lejoni të them që po punojmë pa rreshtur ditën e natën që t'i zgjedhim në mënyrë që të vim në standardin ton, por edhe në ato që ju meritoni si shikues. Po punojmë, por kemi ndier edhe mirënjohjen tuaj, kemi ndier edhe dashurinë tuaj, kështu që e di që e gjithë kjo eksperiencë do të na shërbejë shumë të gjithëve në këto përmasa gjigande që është. Patjetër që ka pasur një zhurmë shumë të madhe në rrjet, po në fakt edhe në vendet fizike, nëpër kafene të ndryshme kudo ku ktheje syt dhe veshë, dëgjoje vetëm që flitej për fermën VIP. Dhe këtë e them me modesti. Edhe diskutimin e sotëm, pikërisht për këtë zhurmë të madhe, do doja që ta nisja me dy opinionistët e mi që nuk e dija kam filluar t'ju shoh me syt e dashurisë apo jo, po jeni bërë më të bukur se herën e kaluar. Ta thash Enkel. Sonila Meço dhe Enkel Demi. Mirëmbrëma. E keni ndjerë këtë zhurmën e fermës, këtë vrullin e fermës, edhe ju, ta filloj me Sonilën, do më falësh. Po tjetë. Kemi këtë problem mund dhe Keli, se ne e pasojmë këshu në një ISO. Po, e kemi ndjerë zhurmën e fermës, ashtu si që kemi ndjerë dhe aromën e fermës, si që kemi ndjerë edhe zhurmat e originalet e fermës, mund të them pa frikë, shpreja si ka qënë dikur, sa më shumë një njerëzit, aq më shumë dua kafshët, por kse radhe kam kuptuar që kafshët e bëjnë njeriun edhe më të butë, dhe kur bëjt fjalë për format e reality, ku përgjithësish publiku ishte mësuar me agresivitetin, me një loj energjie pak të egrë, kështu që aty ka disa personaje që do të zbulohen edhe mbi im, për ata që nuk kanë ndjekur do të rilsat, po tashmë kam arritur dhe unë konkluzionin që sa më shumë njoh kafshët, tani kam filluar të i duaj edhe njerëzit. Kështu që kam filluar të ke kundërta, por realisht mund të themi që natyra ndikon shumë njerë të njeriu. Është terapi më vete. Natyra dhe kafshët janë terapi më vete. Kelim, a mendon se në kaq pak dit, fermerët tanë, të pa diplomuar, le themi, janë përshtatur me kushtet e fermës dhe me gjithë situatën aty së bashku edhe me kafshët. Si janë akomoduar ata në këtë gjendje të re? Ata janë akomoduar si gjithë se cili nga ne, me pak përvoj, por përmundohen të përshtaten, por gjëja e bukur e gjithë saj që ka po ndodhë, është ata nuk po e fshejnë edhe kur nuk janë të zotë të bëjnë diçka ose të njojnë diçka. Për shumë, është një dialog epik, a i idhiz dhe deles që bënë Mariana bashkë me Baby G, dhe më dhe në të vërë, ka qenë një, unë kam transmitu në programin tim sot, dhe më parësi se është televizion tjetër, është e pa mundur mos të transmitojë, dhe më dhe. Pra, kjo kryon jo vetëm humor, por ndërko njerëzit janë të mbyllur atje, i bënë me përmas reale, por në të njëtën ko, jep edhe një loj përmasa edukative që është misioni televizionit, ndoshta jo i televizioneve komerciale, por të gjithë po mësojmë pak nga pak se jeta e fshatit nuk është vetëm këshu kaq ideale, si që kemi mësu në për filma vizatimor, por është me problematikën e vetë dhe ata po sillen shumë mirë. Për mua, refreni i gjithë tyre ditve është vetëm një, është Elsa Lila, që i thotë gomarit yshtë. Qëndrojmë pak të kafshët. Qëndrojmë të kafshët, se këto muhabete do bëjmë tani. Nga fillimi në fund, për kafshët do flasim këto. Jo, për kafshët, po... Për Sokolin, këtë gjuar për Sokolin? Pa tjetër. Për banorin e 7. Pa tjetër, pa tjetër.
Sokoli është 17 që ka marrë gjithë vëmendjen e rrjetit. Po, është është bërë jashtëzakonshëm, vetëm Sokoli, domthonë, por edhe kafshët e tjera. Megjithatë, më pëlqen shumë që i thon Sokol. Domthonë, dhe ka emrin e një shpendi shumë guximtar, pavarësisht se nuk ka lidhje me botën e shpendëve. Po, ndërsa unë do të kisha një propozim, nuk e di, Sokoli mund të ishte edhe një nga fermerët. Aha. Ishte konkurentet ai për shumën finale. Por për ata që nuk e kanë ndjekur që ta serojmë, Sokoli është mace, ë? Mace më mace, pse për çaj kujtuat? Po për çaj kujtuat, ë? Unë do isha shumë dakord që Sokoli të ishte një nga konkurentët, pa tjetër. Më madh në vlerë. Pa tjetër. Sa është vlera? Me thënë të drejtën, famën më të madhe tani për tani Sokoli e ka. Mos gaboj. Rrjetin Sokoli e ka thyer si asnjë tjetër. Jo, e ke gabim. Ka një konkurrencë shumë të fortë. Unë mendoj që dy konkurrentët më të fortë të këtij po themi ne spektaklit të parë të Fermës, janë Sokoli dhe Faruku, ose janë disa emra që janë vënë fakt asaj dhije, dhe nuk e di pse kanë vënë emra mashkullor. Kemi edhe qenin e pra. Por është, po, unë mendoj që çmimi do ndahet midis macës dhe dhis. Me gjitha është bërë, na keni bërë adiktit, nuk e mendoja që do përfundoja të lidhesha kaj shumë me aparatin e telefonit, për jam gjithë kohës në tek aplikacionit Tringu, do më thënë jam gjithë kohës atje, më nuk... Nuk i shqite është dot. Jo, nuk është se nuk i shqite, për është edhe shumë e kolaj. Të kafshë, të tërheqe gjithë situatë aty, gjithë gjëndja. Po pa tjetër. Dhe më bën tak gjithkohë, do të thënë kur sheh natyrë, pak natyrë, ferma VIP tak dhe mua. Ç'ishte ajo natyrë e qetë që më kishe bërë tak, më keli? E tani, do të thënë ajo është ajo nuk ishte në ferma VIP, atë e kisha prodhuar vet. Okej. Okay. Po më ndodha ta përshtas, do të thënë, prandaj. Mos bër naturalist, jo ti naturalist. Shikoj sa bukur del, do të thënë. Shiko. Ke shumë të drejtë. Keli Sonila t'ju kujtoj edhe një situatë tjetër që është aktualisht ende në zhvillim. Ne jemi edhe në pritje të një po, të një keci të vogël, po, jemi në pritje të ëmbël, një dhi që po na lind, që kemi që prej orëve të para të mbasdites së djeshme që presim i nisim me turën e konkurrentët tan, po deri më tani asnjë zhvillim. E presim dhin, do më thëmë. Po, bravo. Si ta ke ndarë më kërë. Êshtë simboli këti vëndin, po pare, do më. Me gjitha të dhin, nuk e kemi lënë të pamonitoruar, kemi quar operatorin ton aty. Dhe kemi lidhe direkte me dhin, do më thëmë. Aja, ja, i kam bushur javë të dhia. Ja, kemi lidhe direkte. I kam bushur javë të dhia. Po, po, jo, kam bushur orët dhia, po e presim gjithë, do më thëmë. Ja, të ke kemi edhe si pamja, tu që e kemi të monitoruar për çdo lloj zhvillimi të ri që mund të ndodhë nga momenti në moment. Sa e bukur. Po kush do të asistoj në lindjen e dhis? Si? Kush do të asistoj? Kush do të asistoj? Po. Fermerët. Fermerët ta? Pa tjetër, fermerët mbi këqyrë nga veterineri. A, mi e ka veterineri. Ka veterineri. Ata e nga ditë lemërojnë gjinekologun, po. Tani unë do doja që të lidheshim pak me arenën. Për të parë njerë se si i kemi fermerët tanë. Ne përmundoheshim t'ju surprizonin, duke qenë gjithë në gjumë. Për shkak të dhisë, për paqëndrimin që pritjen sa të na pjellë dhia. Mirë po, sa të mirë mbrëma. Ju ka lodhur pak, ju ka lodhur pak. Ju ka lodh pak pa gjumë me ato turne që e keni gjithë. Pa funcish. Rasët si panda. Por, a e dini me ka e ka dhijat pak tënë? Krye plak, besim! Mi mbrëma, si jeni ju qytetarë të ne, ju qytetarë të ne, mirë jeni, se ne këtu më katun jena shumë shumë mirë. Më thuaj pak se si po e përjeton këtë detyrën e re, se ke gjitha të përgjegjësinë mbi supe. Si po ndjerë si kërë plak i fermës, si njeriu i dytë me rëndësishëm aty në fermë pasagajt. Do më thënë si kërë plak i fermës, si kërë plak i gjithë kësaj zone këtu, du të them vetëm telefonatën e sot me i në time, pa ti ke bubë që në nonë, shkove në opone kërë plak ati e mlondër, se lundër si thot londër i e ime. Kështu që tani edhe rrugëve kanë fillu, se është shumë e bukur. Do më thënë, në gjithë karirën time, qysh kur e kam njësi, ishte në fillim gjinë, më pas skifter, më pas personajët e mija, dhe të shi rrugve kanë fillu, o kërë plako, homë, qatë të katunë. Dhe unë jam, taman, si që thashtë edhe javë në kaluar, jam në habitatin tim, jam tokë teme.
Kështu që mezi pres që të marroj ferma edhe ta jap për pallat. Ore, po fermerët tan si i kemi aty? Fermerët si ti shef? Si të shkruaj. Ju me ti u keni juve. Shumë jemi, shumë kuqani kallë, të shumë mirë jemi. Ju shoh sërish të ndarë në dy ekipe, në ekipin blu dhe në atë të kuqë. Se kështu do na vazhdoi sfida dhe sot. Na, Joran Bash, unë nuk jam mirë shpirt. Pse? Mariana. Po e hiç më ndodhi me atë bin, bashkë me atë kuçkon që shkoj. Po duhet lindi patjetër dhe ne shkoj nuk kemi atë që më vonë do shado fregoj. Do flasim më vonë për këtë. Dëgjoj, po ju tregoj një gjë shumë të mirë që mund t'ju jap zemër për gjithë vazhdimin e mbrëmjes. Ne kemi lënë një operator atje që po e mbikëqyr. Kështu që qëndroni të qenë për çdo zhvillim. Dhe nëse di Alin gjatë live-i, do ta marrim si ogur të mirë. Do ta marrim si ariqin të gjithë bashkë. Atëherë du t'i vendosim një emër kecit nëse lindë via live. Po pa tjetër që po, po ju keni bërë plan edhe për gender reveal atje, jo më për emrin. Më t'boj dhe dy. Baby shower. Ne t'am vetëm Heidi. Heidi. Gliko. Tanim. Gliko. Më dëgjoni pak. Do t'a lëmë zi në qetsinë e saj. Me Glorien. Dhe do të vazhdoj me dinamikat, me gjëra që kam ndodhur aty në fermë. Keni diskutuar gjëre gjatë, që keni edhe me raqe të gjithë njerëzve që keni jashtë, se si po ju shohin familjarë, se si po perceptojni në publik. Për gjithë situatë, kemi një klip të përgatitur dhe do të rikthehemi së bashku me diskutime. Okej, ndjesi, jemi live, kemi edhe të papritura. A, jemi live? Mund të vazhdojmë diskutimin. Atër i marim komentet kështu me njëri tjetëri, nga Gloria. Gloria ke që një prej personajëve, një prej fermerve që e ka pasur këtë hall dhe e ka qarë me fermerët e tjerë, se si të kanë par nga jashtë, se si të kanë perceptuar. Me fondë të drejtën, e kam pasë si të se si experience e rejshë është për mua, unë e kam pasë pak problem komentet nga jashtë, se si është pritur si gjë. Por që në fund të ditës përkaloj shumë bukur edhe më kalon kështu si val dhe pas e hikën. Por hallën e fujtë keq që të shef nga jashtë. Jo, të gjithë. Po, të përgjithshme. Jo, në ditë specifike. Na tremë si shohin njerëzit që është ditë tretë nga jashtë. Se kam vetëm për mua shtërsi e misione si gjë. Por që e kam mundur me shumë gallata që kam pas me fermerët edhe më ka kaluar. Përveç Gloria, unë edhe Çiljetën e kam parë pak të shqetësuar, pak në merak. Çili. Çili po flet me vetë. Dashuri. Zemër ti. Qa të ka shqetësuar, Çili? Që kam qeshur me lotë për të qeshur, kam pas të halët e mija personale, po s'ka problem. Atëherë, më lejoni që t'ju qetësoj pak. Dhe këtë gjë mund t'a them unanimisht, si në perceptimin tim, si të opinionistëve, si të publiku të gjërë, po edhe agajt në krye, keni qënë fantastik. Po nuk ja keni idenë se çfarë energjiet mirë na keni dhënë gjatë këtyre ditve. Me ato bisedat e bukura, të paqta, konstruktive, qytetare, edhe pse ndodheni në fermë, keni qenë më qytetarë se të qytetarët kthej. Me ato muzikën që na keni shoqëruar gjatë gjithë kohës, na keni mbushur vetëm me ndjesi të bukura. Po ta bëj një pyetje. Po. Një sekondë, po. Po, Çili. Ajo, qumë, përgati, përmem. Jo, ta shi që jasë e ti, ta shi që të bëjnë. Juftoj të shojim një klip. O, të shojim. Dhe rikëthejemi. Quick to cut a stripper off, so don't get comfortable, yeah. I don't dance now, and if I speak the
e harrova nuk e dire të Jurgjica, Jurgjica Jurgjica, Jurgjica Fur, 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 ma bë, fërstani, fur, fur, fur Fur, fur, fur Ajde, Albano! Country road We are the ones to make a better day. So let's start giving. Let's start giving. There's a choice we make. We're saving our own life. It's true we make a better day. Jemi rikthyer në ferma VIP të dashur miq. Sigurohemi që jam e lidhur edhe me arenën. Ej, po faleminderit për këto ndjesi kaq të bukura. Keni rivendosur standardin e të bërit reality në Shqipëri. Mund të bësh spektakël me emocione të bukura, me ndjesi të bukura. Amo Keli, si duket? Unë kisha idenë që do fillonin grindjet edhe kështu domethënë dhe mendoja që kjo do ishte arma e fortë e gjithë fermerëve për të mbijetuar dhe për të fituar në fund fare. Por ata na kanë mësuar një gjë që është shumë e rëndësishme që ti mund të bësh televizion pa hyrë në perversitetin e mendimit dhe pa kriju idenë që njeriu duhet nxjerrë shpatat dhe duhet t'i hash shpretkën tjetrit si sigur me qenë një lloj zhgabonje kur i shkonte Prometeut, vetëm e vetëm që të fitoj audiencë dhe të fitoj vëmendje. Ata kanë nxjerrë anën e tyre më të mirë, më profesionale, tek fundit armën e tyre më të fortë, atë që dinë të bëjnë më mirë. Pra art dhe televizion. Në këtë rast unë jam goxha i habitur sepse shoh që reagimi i njerëzve, të paktën ai që më ka ardhur mua në mënyrë drejt për drejt, është që po pra pse na ran veshët rehat, tani po shohim njerëz, domthon bëjnë komente, kuptohet, me pika referenca të ndryshme nga tonat. Por mendoj që ata kanë fitu një lloj betaje qytetarie për cilën ndoshta kanë qenë të paragjykuar që në fillim, ndoshta nuk kanë dashur me qenë atje vetëm prej kësaj. Sonila, të lutem, se Keli thotë që na kanë dhënë një qasje tjetër të së gjithë gjës, po a mund të jetë ky vetëm fillimi ndoshta sepse akoma nuk e ndjejmë presionin e garës, të sfidave, duke sikur janë me pushime aty brenda. Po, mund të jetë dhe kjo. Domethënë, një gjë është e sigurt. Ne sapo e pam të shpjeguar qartë edhe në atë video, që lidhja me strurit dhe natyrës është e fortë, është e pashmangshme, u vërtetuan të gjitha ato studime Keli që ne i lexojmë shpeshherë në internet, sa rëndësishme është natyra, sa rëndësishme është të ecësh, të bësh kështu me radhë. Por nga ana tjetër, më ngjajnë edhe si lojtar shumë të fortë të një ndeshje futbolli, e cila është studiuar mirë në skemën e saj, por që zakonisht i pret që të jetë e vrullshme që në fillim, të jetë një lojë me portat hapura, me korridore të gjërë ku mund të hidhet topi, jo, kanë vendosur, unë mendoj që kanë vendosur ta studiojnë mirë një herë njëri tjetrin, të mësohen me ambientin, se është ambient kretëri, për shembull, unë i kam parë edhe disa nga komentet e publikut që kanë bënë për shembull për shtatja e veshjeve me fermën, ka bërë përshtypje herë një atlete, për shembull, Valerne, duhet ta pranojmë që kostumi yt sot, që është shumë i bukur dhe të shkon, tregon që ti nuk je duke pritur lindje në një dhije, por të pret Lamborghini jashtë. Më kupton? Unë jam në fshatar.
fare se gjithë fshatarët këtu që janë pranishëm në fer. O, a vështi, a vështi, a vështi, a vështi, a vështi, a vështi. Veshja sonte është vetëm për pak, kam mbushur 38 vjeç sot, kështu që... Shumurime, shumurime, shumurime. Vetëm mos përtitni shumë ande nga jeni se na shqetësoj dhia, thot Sonila. Atëherë... Jo, jo, them, do t'a dëgjoj dhia këngën dhe do të mendoj që erdhi momenti për të lindur. A, më fajs. Po, jo, jo, ishte kënga. Qova unë. Kështu që më duken si lojtarët e një ndeshje futbolli që po studiojnë mirë skemat e njëri tjetrit. Të pyesim pak fermerët. Më fajs, më fajs. Më dëgjoni? Më dëgjoni? Mendoj që më çka ka bëruar unë. Mendoj që të gjitha këtu nuk po luajnë fare në jarën futbolli. Po mendoj se të gjithë deri tani po tregojnë ato veten e tyre reale. Në fakt, mendimi im është i tillë që këta po kënaqen, edhe duke qenë se janë këta, ore, Matrapoli është i rrezikshëm. Matrapoli është i rrezikshëm, Matrapoli bën me urryt tjetrin, me hongër gjallat e tjetrit, kurse fshati ti e paqe, fshati ti e qetësi, natyra ti e qetësi. Ja. Patjetër. Domethënë, dhe këta nuk kanë pse të tregojnë diçka tjetër që nuk janë ose po luajnë. Për mendimin tim kanë përshtypjen që secili prej tyre ka qenë vetja vet dhe po shijojnë edhe edhe po kënaqen me ambientin, me natyrën, me kafshët, por dhe po këndojnë, po kënaqen, po vallëzojnë. Prit se s'kam filluar me i fut në provë un akoma, se s'kam filluar të tortuloj akoma, se un po i bëj paraprit gjithçka që mund të ndodh pas 2 javësh, 3 javësh, 4 javësh, ë? Ke drejt, po Valeri ka një shprehje që këtu jemi të gjithë të fituar. A kupton? Deri në momentin që nuk janë nominim me njëri tjetrin. Në fakt, besi si për të vazhduar edhe linjën e mendimit tënd, të parët që e kam provuar ato punët e para të fermës ishin katërisht fakirët. Shohim klipin e përgatitur një herë. Le kemi këtu në studio. Katërisht fakir. Detyra e secilit ekip është të transportojë sa më shumë vezë në sportën e tij bosh. Transporti i vezëve do të bëhet me ndihmën e lugjeve. Filloj! Ka që do bëhet fermer. Butsko! Gloria! Ditea edhe Flori! Rruga Marë! Ju do flini në një super shpi. Shijojeni! Mos u bëj keq edhe ti, hajde tani, bëj zemrën kur. Kur do që e ka përgatitur, e lumshin duart. E lumshin duart, vërtet. Gëzuar! Matza, matza, se ka
studio dhe përpara se të pyesja ish fakirët se si janë ndjerë në këtë sfidë të parë, do doja që një zëri të falenderonim dhe të duartrokisim Arsela Çibukaj që i dha kaq shumë nuanca të bukura asaj nate të parë prime. Duartrokisja shkon për të. Tani ish fakirë, se si shkoj ajo natë, natë e parë në izolim, natë e parë si të veçuar. Ha, mos si e përjetuat? Ka të që ajo në tregoj dhe nga klipi se sa bukur kemi i kaluar. Më bukur nga njërë është më mirë të humbësh dhe shion shumë më shumë se sa se gjithë një që fituar së funditës. Mirë që ju dhamë bukë se dhe kaluar të shmirë. Po, baby gjithë si e përjetoj se e kishtë me merak të mëson të se si i kanë jetuar gjyshërit. Për shëndetje, si jeni? Për shëndetje, baby G. Usa e bukur që e bërë moj. Si e kalove natën të shtëpia e fakirit, baby G? Shtëpia e fakirit. A, të shtëpia e fakirit. Fakirit? Fukaraj. Fukaraj, okej. Unë ndjeva shumë mirë, ishe sfida e parë. Edhe pse kemi hup, na nuk hupëm, prapë se prapë e kemi pas krejt të ekipin që jemi këtu. Na kam pru bukën, na kam pru bukën, na kam pru uj, edhe kam fol me 3 amazing people që kemi qenë atje. Edhe e kam kalu shumë bukur, vetëm ajo banjo jashtë ishte pak ftoft me dalë, ama përgjithsi. Ishte sfidë shumë e letë, na duhet sfida pak ma vështirë. Qa kishtë nga mbrapa? A, jo lumi bukur, po... Jo, jo, nuk e them kjo... Qa kishtë nga mbrapa? Po... Po pra? Së është e kretë? Po jo, atjetër mos e thuaj, vetëm se një lumë, së bukuroj, atjetër një... Po, ishe një lumë me bukur, atjemi një zhumë që shko ishe... Edhe kërë shkoj isha tjetë e banjo, zdi, kaqë kam dhe të të bravo. Shojmë të anisë si e keni nkaluar sfidën, tekstalat, e ndjekim. Vajti, aqë bukur është ta që ne me zi po presim që ta provojnë këta tjerët. Si fillim, pa, për pastruar shtalën e nëmë. Kisha dikute 20 vite që nuk i afrohesha një lope, për 7.000 incidenti kur kam qene vogël. Sot, i kam shkuar lopës, i kam kënduar, i kam afruar, dhe madje ndjeva një loj connectioni shumë të veçant me të. Kontakti i par me lopatën ishte fenomenal. Kur duart e mia preken për her të par shkopin e lopatës, e kuptova që unë i përkast të vëmë. Njemi të lumë të rjo vetëm që kryem e sukses misionin, por duke qënë se ishte dhe misioni par, fare, fare i shpis, nërët e tjerë, kuptojnë që duhet i bëndë dhe ata dhe me rigorozitet. Realisht puna është ndërë. Kush më mirë se ne mundet ta ekzibicionon të gjithë për këtë pjesë. Hajde Gjes, jemi paletës të. Tani besoj fituam zyrtarisht titullin fermer. Dhe qita ishte si një stërvitje mirë. Jemi vëtëra, kush ju e vishën? Kush për bajtë? Mundë me konë kur u krejtë. Majnë me këtë fjallë. Për krejt njërës vërtit që të shohën edhe që e fërën të punë zhdo më në gjithë. Êshtë prov e kaluar jo me sukses, po me super sukses. A gaj ka prov që të futën i direkt në shpi. Shit fantastik, do të themi pas pak të kju. Sigurojemi që nuk dëgjojemi në arenë, mbyllim lidhjen me arenën. Të flasim pak për atë sfidë që Kryeplaku tha që është superuar me sukses. Me shumë sukses, madje. Do isha ndruar kokë më kokë me një nga konkurentët. Kush është gati të dalë, ndruar me bashkë?
E kemi mbyllur lidhjen me Arenën, nuk na dëgjon. Ah, nuk na dëgjon. Po. Okej. Okay. Diskutimin e kemi vetëm mes njëri tjetrit tani. Absolutisht. Shikoj, këtu nuk ka gjë për diskutuar, këtu ka gjë për shijuar. Un jam e bindur kushdo që shikon atë pamje, ndjen nevojën tani ti thon griu dhe të shkosh të bësh një përvojë të tillë, janë të gatshëm, nuk e di se sa njerëz të lodhur nga qyteti monoton, nga qyteti park tim, nga qyteti i vrasht. Unë shpirtin e tyre që e kanë marrë kaq me qef gjithë të gjë, realisht e respektoj shumë. Nuk do të kisha pritur dot që në fillim kaq energji pozitive. Dhe është e vërtet ajo që thot Çilita, unë i provokova kur i thash ngjani si lojtarët e një ndeshje futbolli lojtar të shkëlqyer, të dy ekipeve yje, të cilët po njohin njëri tjetrin dhe lëvizjet në skem. Në fakt ata janë ende vetvetja dhe kam përshtypjen që afërsia me tokën, afërsia me kafshët, sfidat që do të bëjnë, do t'i çojnë në thelb të vetes, edhe ata do zbulojnë një vete që kishin kohë që e kishin harruar ose që ndoshta nuk e dinin që e kishin. Çfarë mendoj Gelim? Mos më shime. Eri po aprovon. A të shikim të tretur thell. Nda të njëjtin mendim, po po diçka për të shtuar apo? Po kam do punuar, kam punuar me Sonilën për herë të parë para 21 viteve, 22 viteve, diçka e tillë. Po, Gelim para 2-3 vjetësh. Dhe nuk e kam njohur këtë përmas kaq naturaliste të Sonilës, me thënë drejtën, domthonë, nuk e dija që ishte kaq e lidhur me tokën e tjetër. Se për shembull, unë bëj pyetje naive. Për shembull, që ma merr mendja doja bëjmë aty çajre vinte kur ata pastronin atë domthonë. Ëh, do të vinte ajër keq, ka përshtypjen se ajo gjë që parë ishin PGR ato që pastronin. Ëh, domthonë nuk është kaq ideale, nuk është pastaj kjo ne i tham që ata u sollën shumë mirë etj etj, por gjithë ky produksion ka një mendje e cila është një mendje e mbrapsht, që është agaj. Ti mendon që do i lërë këta kështu, domethënë në mënyrë kaq kaq të qashtër, domethënë. Komentova këtë që pash. Po tani ne nuk jemi këtu duke bër as kënga ime, as ndonjë spektakël tjetër. Tu jemi duke bër ferma, domethënë. Ne kemi poezi, prekjen e lopatës. Ti do të ndrohesh me ata dhe ti bjerë lopatës për të mbledhur për të mbledhur të PGR-at? Me atë përshkrim që i bëri Jessica? Po, e bëri poezi. Po Jessica çdo bëj, domosht është artiste, është këngëtare, Jessica atë rol ka, domosht. Në fund fare ka hequr, domosht ishte për të bërë bëja, ka marrë parasysh. Unë nuk ndrohem asnjë nga ata. Ti bësh të duash, domosht. Më pëlqen shumë kur je këtu përballë me, ri aty ku je. Gjithatë duhet, prandaj jam veshur gjelbërisht sot. Duhet të kuptojmë që kjo është vetëm sfida e parë, si do të shkëllohet më vonë, më tej do kemi kohë, gjëra gjatë gatuam dhe adrenalin. Do i shohim kur të lindi replikat me njëri tjetrin, maj më maj. Jo, absolutisht. Engeli është çam, unë jam përmetare, vim nga treva të ndryshme, secili sjell. Jo, më jo, domethënë këtu ke drejt, domethënë çfarë lidhe kishte origjina jonë. Do të nderoj pak edhe mbështetësi tan, sepse ky edicion i parë i Fermës VIP në Shqipëri mbështetet nga One Albania, sponsor general. Rrjeti One, Mobile, Fiber dhe TV, të gjitha në një, për ty. Faleminderit One Albania. Do të kemi një shkëputje të votës këll publicitare dhe do të themi me një herë pas pak me të tjera diskutime.